Tashë një kohë në qarqe politike flitet se marveshja finale mes Kosovës dhe Serbisë do duhet të dukej, si kurse modeli marveshjes së dy Gjermanive. Ky model mes tjerash nënkupton se Kosova dhe Serbia nuk duhet ta njohin pavarësinë e njëra tjetrës, por asnjëra palë nuk duhet ta cënoj integritetin territorial dhe njëkohësisht marrëdhëniet mes tyre duhet të jenë të bazuara në fuqinjësi të mirë gjithnjë përmes zbatimit të plotë të marrëveshjeve të arritura me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Artan Behrami, ish këshilltari ish presidentit Hashim Thaçi, thot se ky opsion ende qëndron diku në sirtaret e zyreve në Bruxelles. Marveshja dy Gjermanive është propozuar edhe në vitin 2007 dhe në vitin 2012, por nga pala kosovare gjithmonë është refuzuar, me që një marveshje t'il kryon status quo dhe nuk e zgjidh njere për gjithmonë problemin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Si do qoftë njohës të marrëdhënieve Kosovë-Serbi, pohojnë se dallimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë janë shumë të mëdha tani se sa ndërmjet Gjermanisë perëndimore dhe asaj lindore në vitin 1972, kur në nënshkrua kjo marrëveshje. Asnjë model tjetër alternativ përveç asaj që parashifet në Kushtetutën e Republikës së Kosovës, që Kosova të jetë dhe është shtetë sovran, dhe i pavarur, nuk mund të jetë pranushme ndojon për asnjë qeverisje dhe asnjë ekip të dialogut ose negociator atje. Ajo është bo vetëm për Gjermani dhe nuk mund të shërbej si precedent, aqë ma pak për Kosovën që ka dal nga një proces komplet tjetër i shpërbërjes së Jugosllavis. Përmbajtja e asaj marrëveshje vërtet është asmish aspeshk, ashtu që nuk mund të zgjidh konfliktin historik që ekziston ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Zbatimi i modelit të dy Gjermanive do të nënkuptonte angazhim mes Prishtinës e Beogradit bazuar në zgjidhjen e problemeve në mes të Gjermanisë lindore dhe perëndimore. Gjermania lindore dhe perëndimore u dakordua në vitin 1972 ta njohin njëra tjetrën si shtete sovrane dhe antare të barabarta në OKB. Raportet mes dy vendeve përmirësoheshin gradualisht deri në rënjen e murit të Berlinit, kur edhe u bashkuan.